Hashimi Ramushi. Po, duhet të zgjedhësh një onen. Për, çka më zgjedh? Për një kafe. Kafe pi me të dyt. Cilë është maj bukur? Për maj bukur normal që Hashimi, po është problemi që në qovë se më pyt kujna i besoj unë më shumë. Po. Dëmë, në relacion privat, e zgjedhë për besushmeri edhe korrektësi personale me njerëz, e zgjedhë Ramushin. Me këndu kush këndon më mirë për këtë mendim? Ha? Me këndu kush këndon më mirë për këtë mendim? Kush këndon më mirë? Hashimi s'di me këndu, as Ramushi veç ka qef me këndu.